Jon një dajtim ose një kujdes i madh, mas pari i shkojnë, aty në që prodhojnë, përpunojnë edhe që mujnë me qitë në eksport. Gjdo vend mas pari e vëndo me edhe që ty në qofsh në të vëgjët, qofsh në të mesëm, për shka këse e ndronë bilan që të rektarë. Pari e rrënë ma shumë vend tonë. Kër blejnë një shka na, edhe të rekti është biznisë, të nëjnë biznisë të sukseshme, po kur e blejnë, ju e dini na, dhe që ja u këthejnë parën aty në tjere. Edhe shtetët, bojmë programe, dire, e qka bojmë ta që me ndohë kjo, kuptohet, fillojnë që ta që e përmenë edhe kryetari, zona ekonomike, lokacion me bo biznes, mundësi, hapsirë, po ma shumë të që bojmë, ndërmarin veprime që qasë janë financa, pa qaj që bo biznes, gjithë ka nevojë për financa, për pare, edhe lehtësina tjera edhe ligjore, pra lehtësina financiare, lecina ligjore. Shto tyja janë sekreti që dikush me jes puna. Nësa ti ja mundëson, që jaj nëse ka plan me u rrit, ose me bodi që ka ma shumë, ose dikush që do mu një shpejnë fillimi, ati mas pari i hynë një mundësi financiare. A ka me gjithë, a ka mundësi mu gjithë përgjigja, edhe mundë të qeveria me një mu, që mi afru që ati afru, me thonë po, po na bimë, me planin tonë, urë në vazhdojnë. Par një është lokacioni, hapsira, zona, parku ekonomikë, që shdojnë për hërë. E dyta është, a mundesh me një gjithë me fare, edhe qëfar lehtësina është ligjore, se ligje o pare, ati kërë miratojmë ligjën, thëjnë, ana kostën e ligjën. Për shdo ligjë, duke me shkru me numra, sa i kushton Kosovës. Në budget, sa i kushton. Pra, lehtësina ligjore. Ne, nuk është se, nuk është që mbo ligje, regula e krejt, po dikur nuk pëmrinë të njeri, nuk pëmrinë të supermarshi, nuk pëmrinë të biznesmeni i vogën i vesëm se kanë shkru ligja e regulativa, këtë që dush atje, po për mungon që e halë ka e mëramë. U mërej që jemi ofër, pra me mëritë e qytetari, pse? Se qeveria në këtë ras e Kosovës është vepruse. Krejt asetet të cilat i ka në dispozicion komunal, do t'jepëm për zhvillim ekonomik dhe social. Çdo njeri i cili e din një aset që ekziston tu dhe e kam pronë komunal, komuna, ne në t'gashen të jepim shvizim për zhvillim dhe për sociale. Kur thonë për ndime sociale, thonë kështu, në që se të asetin në shvizim për 45 vite që ka drejt komuna, atëherë, unë e kam në kërku nga ju që në të nërdoni një banesë sociale, që një jetë ma shumë të dërshkën e jo, banesa sociale e mërë të rullë për biznis dretit, dhe në ndërthëm banesa sociale dhe për 4 vjetë, nuk ka me pas qytetarë në komunë të pejës, që ka me jetu në kushtë të qëfar i kom pasot. Njëri që vjenë një që është i shkaku e Leon Kerin, për marin dhe në Pirozhaje. Shkaku e Leon Kerin shkon në Gjakovle. Më thonë, na duhet mja mundësu parkingin. Dhe zëjtarëve që aty mërënda, unë e di, unë e mëri që të më halë, ata kohën kërë këmë qenë i vogër ka pas toalet publikë, sot nuk kena. Tonë mendojnë që jo problemi vogër, jo problemi mamë. Ata duqanët i kanë shumë të vogër, atë toalete nuk kanë. Dhe duhet me shkriju ambient, një shkriju dhe toaletet publike, jo vetëm zëjtarë këtëri, po dhe në disa pika qytetit ka me pas një shërbime. Dhe më thonë, kjo është krejt në atë hesapin e zhvillimit. Tjetra që është shumë e rëndësishme për ne, këto fola veç për zonë edhe për qashin, tjetra është shumë e rëndësishme i kena bukurit natyrore. Ne e kena Podgurin, dhe më thonë Radovcin, edhe e kena Rugove. Jo në dy pella që nga ka falë veç Zotit. Na shumë pak e shqyëzojmë ose heqë. Rugove nga da nga dalë dhe nga mi shkynë deponinë. Me shkush të ashtë Rugove shini qka përlogu për. Na Rugove dhe kultivojmë dhe pastrojmë do e urbanizojmë dhe do e bojmë qender atraktive tablo biznisi dhe turizmi.